Pas grupit parlamentar në Selinë e Partisë Demokratike umblodhe dhe Këshilli Kombëtar i Forcës Kryesore të Opozitës, për herë të parë në mbledhjen e forumit të lartë demokrat morën pjesë të gjithë deputetët e Partisë Demokratike, duke lënë një mesazh të fortë bashkimi për të gjitha strukturat dhe antarësinë e partisë. Në nisje të mbledhjes, kryetari i Këshillit Kombëtar Edi Paloka tha se revolta e qytetare ka arritur kulmin dhe detyra e të gjithëve është garantimi një pjesëmarrjeje masive në protestën e 20 shkurtit. Te kjo protest, sigurisht, jo ne, po demokratët presin shumë. Detyra jonë kryesore, parësore, për 20 shkurtin, është pjesëmarrja. Forcën radhë parë duhet ta tregojmë me pjesëmarrje. 20 shkurti është aty, kur t'jemi me 10 mijëra në shesh, si ka thënë Berisha, se kam thënë dhe publikisht. Populli njëherë drejton, njëherë të drejton. Revolta, paknajsia tek njerëzit ka arritur kulmin, sot praktikisht jemi në një regjim diktatorial. Është detyra jonë që gjithta njerëz që sigurisht nuk janë të kënaqur, përkundrazi, janë shumë të pakënaqur me këtë regjim, t'i marim dhe t'i nxjerrim atë ditë në rrugë. Kushdo që ka një revolt, një pakënaqësi për shprehur, le dalit të paktën atë ditë ta shprehë me pjesëmarrjen e tij. Paloka u ndal gjatë fjalës së tij edhe tek mbledhja e të gjithë deputetëve demokrat në Seli, duke cilësuar këtë si një hap të madh bashkimi, jo vetëm për 20 shkurtin, por edhe për fitore në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Grupi parlamentar zhvilloi takimin e parë në Selinë e Partisë Demokratike pas kaq kohësh. Është një arritje mbas gjitha ndradhave dhe vështirësive që kemi kaluar si Parti Demokratike, është një hap goxha i madh drejt asaj që duhet të arrijmë sa më shpejt bashkimin e gjithë strukturës Partisë Demokratike dhe vënien në funksion jo vetëm 20 shkurtit, po të fitores në zgjedhjet e ardhshme. Tashi që Sali Berisha është në ato kushte që është, në takon të bëjmë 10 herë më shumë në tjerëve. Paloka tha se demokratët nuk pajtohen me diktaturën, pavarësisht se kush e mbështet atë.